Shumë faleminderit për këto ndihmë që na ndihmoni. Ju bekoftë Zoti. Ju urojmë nga zemra gëzuar festa dhe qofshit mirë e më mirë e mbarsi ju dhe në Zoti. Faleminderit shumë për këta njerëz që janë jo të aftë edhe janë njerëz që kërkojnë ndihmë, jo në shteti, por në të gjithë njerëzimi. Ju faleminderit shumë atje që ka bërë këto dhurata për këta njerëz që janë hallë.